Si ju duket, më nuk ju nxjerrim, ja. Super, ha. Ha. Si dukesh? Super. Ha? Pëlqen, ha? Super. Si ju duket, ha? Si të duket? U të kesh të një vetën? Pëlqen? Pëlqen? Këndaj me bugur, të pëlqen? Edhe motra e pëlqen e bërë? Mrek... Shumë, jesë, është një shumë e bëllusha, sinqerisht. Po të kujtoj të rritë të këmë. Se në rritë, se në rritë. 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 Se në rritë.